Në Ditarin e orës 13 do të ndiqni. Studentët sot në ditën e 4 të protestës refuzojnë ramën për dialog, përkujtohet 8 dhjetori i studentëve të 90-s, homazhe për Azem Hajdarin. 40 ditë pas vrasjes së 35 vjeçarit Konstantin Kacifas, zhvillohet ceremoni përkujtimore në Bulerat, proteste dhe para konsulatës greke në Gjirokastër. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, i intervistuar i Endri Gjafos në A2 News, paralajmëron penalitete dhe masa të tjera për Serbinë edhe pas taksës 100%. Pala serbe e pabindur, u shpreh Haradinaj. Të nderuar shikruese e ekranit e A2 News, ndër të tjera në këtë ditar do të ndiqni. Përshkallëzojnë në dhunë protestat e elegëve të verdhë në Paris, mbi 200 persona u vunë në pranga, policia përdori gaz lotësjellës për shpërndarjen e turmës. Tragjedi në një diskotek në Ancona të Italisë, 5 minoren dhe një grua humbën jetën gjatë rëmujës që shpërtheu për shkak të hedhjes së spraj djegës brenda ambienteve të diskotekës. Derbi Itali-Juventus gjunjëzon Interin dhe vijon të thyer rekordet. Zonja dhe zotëri, mirë se vini në Ditarin e orës 13 këtu në ekranin e A2 News. Fillimisht do të njemi me zhvillimet më të fundit të orëve dhe minutave të fundit të cilat vinë nga aktualiteti në vend. Ves kundër Ministrisë së Arsimit dhe publikim të emrave të pedagogëve të korruptuar. Në këtë mënyrë kanë vijuar protestën në ditën e 4 studentët shqiptar sot. Krahas shumë pankartave ku ironizohen premtimet, por edhe deklaratat e Ministrisë së Arsimit dhe qeverisë shqiptare, tubimi i studentëve nisi nga disa pika të kryeqytetit për të bashkuar më pas para ministrisë, drejtuar nga ministra Lindita Nikolla. Banorët e Astirit nga ana tjetër tentuan t'i bashkohen studentëve, por ashtu si politikanët, ata i bën të qartë se nuk duan që protesta e tyre të përdoret ose të politizohet. Edhe pse ditë pushimi në rrethe sot po protestohet vetëm në Shkodër, ndërsa studentët në Elbasan, Vlorë, Korçë dhe Durrës kanë paralajmëruar se do të rikthehen gjithashtu me protesta ditën e martë. Ndërkohë që prej së premtes protestës së studentëve janë bashkuar edhe disa pedagogë. Do të shkojmë që në minutat e para të këtij edicioni tek gazetare jone e cila e ka ndjekur protestën në të 4 ditët, është Ornela Joti e cila do të na jap zhvillimet më të fundit të momenteve që po flasim. Ornela, a ka kërkesa shtesë nga studentët në këto momente dhe si është situata? Në fakt, situata është më e qetë se një orë më përpara. Më shumë se sa kërkesat e studentëve në këto momente po i kushtohet rëndësi largimit të banorëve të zonës së Astirit, që në një farë mënyre janë kthyer mbrapsht nga studentët. Nëse do t'i referohemi pak minutave më parë, banorët e Astirit u nisën nga zona e tyre për të bashkuar protestës së studentëve, por studentët ngritën një gardh, së bashku edhe me forcat shqiponja, për të mos lejuar banorët e Astirit. Sipas tyre, ata nuk lejojnë që protesta të politizohet. Janë dy kauza të ndryshme dhe nuk mund të bëhen pjesë banorët e Astirit në protestën e studentëve. Në këto momente që flasim, thuajse pjesa më e madhe e banorëve janë kthyer mbrapsht nga erdhën. Shohim disa prej planeve, protesta e këtyre momenteve e cila vijon me të njëjtën ritëm, entuziazëm dhe dinamik që në orët e para të mëngjesit, në orën 10, ku si çdo ditë tjetër në ditën e 4 ka nisur edhe sot protesta e studentëve shqiptar, kryesisht ata të kryeqytetit, të cilëve me cilët janë solidarizuar dhe qytetarët, duke përjashtuar politikanët dhe banorët e Astirit, të cilët janë injoruar në një farë mënyrë dhe janë përjashtuar pikërisht nga studentët e lëvizjes studentore, të cilët janë dhe organizatorët. Ornela, megjithatë nuk shohim të ketë pasur përshkallëzim të situatës dhe pavarësisht se aty ishte një kordon policor i cili u mundua të ndante banorët e Astirit me studentët. Ka pasur vetëm një dialog me sa duket. Dialogu ka qenë i qetë. Ka qenë një lloj tensioni i krijuar sepse studentët nga ana e tyre protestonin me thirrje jo politik, ndërkohë që banorët këmbgulin sepse në një farë mënyre janë prindrit e tyre dhe mbështesnin kauzën e studentëve. Kjo gjë nuk u pranua nga studentët, por le themi në mënyrë paqësore gjithçka është ndarë. Banorët janë kthyer,
ndërsa studentët vjojnë protestën. Siç e pam edhe më herët nga planet, ajo që dallohet në protestë, një nga elementët më të veçantë ishin pankartat, ku studentët kanë afishuar edhe emra pedagogësh, madje studentët e arkitekturës në pankartat veçanta kanë fotografuar, kanë nxjerrë fotot e pedagogëve të tyre, ku ata që realisht sipas tyre janë pedagogë me vlera sipas studentëve, i kanë shënuar me yll, ndërsa të tjerëve u kanë vendosur kryq, duke i akuzuar për korrupsion. Ndërkohë si duket edhe nga pamjet që ne do të shohim pamje në mënyrë të vazhdueshme, të cilat i mundson kamera A2 News, të cilat i kemi pasur eksplozive dhe në momente intensive që në orët e para të mëngjesit kur edhe ka nisur protesta e studentëve. Unë të falenderoj për këtë pasqyrë të plotë të situatës. Ne do të jemi kohë pas kohe dhe çdo orë sigurisht me protestën e studentëve në ditën e 4, natyrisht për të rikthyer edhe me raportimin tënd të drejtë për drejtë për të gjitha të rejat dhe vijimsinë e kësaj proteste, e cila me sa duket do të vijojë edhe për disa orë. Faleminderit për gjitha informacionet, Ornela. Ndërkohë, siç e tham, studentëve u janë bashkuar edhe pedagog, prindër dhe maturantë, të cilët do t'i drejtohen auditorëve vitin që vjen. Ndërkohë do të shohim disa intervista të cilat janë përgatitur nga kolegja jonë Ornela Joti. Studentët janë shumë të organizuar sepse ata kërkojnë dhe shprehin indinjatën për mungesën e garancisë për të ardhmen e tyre. Ata nuk e dinë sot se çfarë e ardhme i pret. Tarifat janë shumë të larta. Unë jam e papunë, bashkëshorti im është i papunë, nuk di me çfarë t'i paguajmë ne. Ky zotnia këtu i thot studentëve, ti do e marrësh lëndën kur çovësh tavanin në krevat me mua. Profesorët që duan. Këto nuk ka vendos njëri. Janë tani erdhën studentët edhe i duan. Se vitin tjetër do jemi ne ata që do jemi në universitete, në shkolla publike, dhe jemi ata që të dërojmë që të paguajmë këto taksat, cilat kjo ministri po i merr pa pyetur askënd. E din shumë mirë dhe ministra dhe kryeministri se çfarë kërkojmë ne. Ju lutem plotësojeni dhe mos ta lini më jashtë auditorëve. Jo vetëm kushte më të mira për mësimin, por edhe tekste më të mira dhe cilësi më e mirë mësimdhënie dhe mbi të gjitha një kontroll edhe i cilësisë së vetë pedagogëve, të cilët mësojnë këto breza të ri. Ju jeni pedagog në kë fakultet? Unë jam pedagog në Fakultetin e Mjekësisë. Nga ana tjetër, nga qyteti studenti, ku demokratët po kujtonin sot 8 dhjetorin, ditën e nisjes së lëvizjes studentore që rrëzoi regjimin komunist, Lulzim Basha e quajti protestën e sotme të studentëve si një dhjetor të dytë. Ai bëri thirrje për unifikim të protestave në të gjithë vendin. Ndërkohë, pranë lideri të lëvizjes studentore, Azem Hajdari, dha mesazhin e tij edhe kryetari historik i Partisë Demokratike, Sali Berisha. Një apel prindërve të studentëve të dhjetorit 2018-ës, vëllezërve dhe motrave tyre. Mos heshni, mos kini frikë, mos i lini vetëm bijtë dhe bijat tuaja, ngriuni dhe bashkohuni me ta kundër padrejtisë, kundër të keqes. Mësimi i bashkimit tyre është i qartë. E keqja sprapset, e keqja mposhtet, sa herë që shqiptarët e ndershëm janë bashkë. Këtë bën qytetarët tek Unaza e Re, këtë po bëjnë studentët sot. Le të bashkohemi të gjithë për të pastruar vatrën e të keqes, për t'i dhënë fund politikës lidhur me krimin, për t'i dhënë fund ekonomisë kapur nga një grusht politikanësh të korruptuar dhe një grusht oligarkësh të bërë pan me ta. Le ta japim sot nga ky shesh ultimatumin ton politik, si testament të Azem Hajdarit dhe studentëve dhjetorit 1990, si dëshirë dhe aspiratë të çdo shqiptari pavarësisht bindjeve politike. Parlamenti shqiptar ose do të pastrohet nga krimi e t'i kthehet qytetarëve, ose do të rrëzohet, do të rrëzohet, do të rrëzohet. Dhe ju sot jeni në rrugë, jeni në protest. Aty përfaqësoni prindrit tuaj, nënat tuaja, baballar tuaj, vëllezërit tuaj, motrat tuaja, interesat e tyre, interesat e shoqërisë shqiptare. Ju protestoni sot për ato motive që protestuan 28 vjet më parë studentët shqiptar. Drejtësi sociale, drejtësi sociale, drejtësi sociale. Dhe njerë, ndërim për jetë, studentët dhjetorit,
liderit tyre legjendar Azem Hajdarit, nderim të madh, studentëve në protest, suksese fitore. Blendi Gonxhe është një ndër studentët e dhjetorit të vitit 1990 dhe tashmë është bashkuar me në studio për të kujtuar diçka nga eksperienca e 28 viteve më parë. Mirëdita dhe mirë se erdhët. Po Gonxhe, ju riktheni në vëmendje pothuajse çdo 8 dhjetor, veçanërisht duke qenë një ndër protagonistët televizisë studentore në vitin 90. Si e shihni dhe si ndjeni sot pas plot 28 vitesh? Me kënaqësi personale, ndjej që është mirë që nuk hyj tek veteranët e lëvizjes studentore dhe hyj tek njerëzit aktiv në jetën jo vetëm politike shqiptare të 28 viteve të këtij projekti të demokracisë në ndërtim në Shqipëri, ku herë me përgjegjësi dhe herë në fronte protestash, nuk ka munguar me rolin dhe me qëndrimin tim publik apo në çdo lloj forme në ndihmë të përmirësimit të jetës në vendin tim, në ndihmë të zgjidhjes së shumë kauzave që kanë qenë të rëndësishme për dhjetorin 90, po dhe më mbrapa, dhe sot aktive dhe një detyrë në pranë qeverisë shqiptare dhe për këtë arsye ndoshta në student tuaj duhet theksuar që duke qenë në këtë pozicion, edhe ju besoj do të më trajtoni në këtë prizën me profil, por jam i gatshëm që të shpreh mendimin tim natyrisht krejtësisht lirë si gjithmonë në jetën time, pa qenë dot zëdhënësi as i qeverisë, as një palë tjetër sepse nuk kam të status, por brenda mendimin tim, lirisë time dhe pozicionit tim dhe për atë që më lejohet të shprehem, natyrisht më keni të hap. Sigurisht sot nuk jeni vetëm në atë rol, jeni edhe si një student i 90-s. Por në fakt ka një tjetër element që e bën diferencën në këtë përvjetor. Dhjetori i 2018-s e gjen Tiranën sërish me protestues në rrugë me student. Një koincidencë, por ngjan të jetë mirë menduar. Nuk është hera e parë që lëvizja e dhjetorit, po themi, mund të përdoret si një sfond herë mirë, herë keq, herë dobët, herë në mënyrë të arritur për lëvizje të tjera të studentëve apo të kategorive të ndryshme që mund të jenë pranë interesave të themi studentëve, por mendoj që nuk ka asnjë lloj lidhje konkrete direkte sepse betejë e dhjetorit dhe betejë më pas dhe e shkurtit që ka qenë një betejë ndaj një regjimi tërësisht diktatorial dhe që ka qenë një betejë jeta vdekje me këtë regjim, me këtë të kaluar, me këtë të shkuar tonë, një ndarje ndaj një të shkuar e cila ka qenë aq e hidhur për vendin tonë prej 50 vjetësh gati, që na ka mbajtur peng prej 50 vjetësh, besoj që nuk ka asnjë lloj po themi lidhje apo ngjashmërie me beteja të ndryshme që sot duhet zhvillohen në demokracinë e re dhe në ndërtim siç thash, që tregon që është një shëndet për vendin nëse ka protesta dhe nëse ka si më thënë, trajtim të tyre në nivele teknike apo në nivele politike. Kjo nuk ka rëndësi, po të ketë protesta cilat shëndoshin vendit i bëjnë mirë të gjitha kategorive grupet interesit, por me vendin, si më thënë, me interesin pa diskutim, kërkesat e studentëve të dhjetorit 2018 janë krejtësisht të ndryshme, por a i gjeni ju të arsyeshme, të pranueshme ka një listë me 4 kërkesa primare? Unë ju thash që nuk mund të jem dot në ata që janë zëdhënës të njërës palë, po themi, apo tjetrës, dhe nuk jam teknikisht i njohur me të gjitha kërkesat, kam lezuar pak mes shtypit, nuk jam as në një sektor që të mund jem pranë arsimit, unë di që me sa duket janë kërkesa tërësisht teknike dhe janë kërkesa cilat nëse janë konsumuar gjitha shkallët e kërkesës, ankesës, apo po themi të kushteve që mund të kemë studentëve përpara, dhe unë këtë nuk jam ndjeni ta them sot, dhe nuk është dëgjuar grupi studentor apo po themi lëvizja e tyre apo po themi këto kërkesa, kjo listë e rëndësishme sipas studentëve kërkesave, atëherë është gabim. Nëse është bërë një gabim i tillë, ky duhet korrigjohet menjëherë. Përdesa flitet për kërkesa tërësisht teknike, mendoj që duhet ketë me siguri zgjidhje teknike, sepse nuk ka asnjë lloj gjëje që nuk zgjidhet. Domethënë kur kemi zgjidhur çështje të jashtëzakonshme, shpesh në situata të jashtëzakonshme në vendin tonë, kur atë godinën që thash demokracinë tonë të brisht ndërtuar vetëm 28 vjet, shpesh e kemi sulmuar, shpesh kemi dashur ta shkatrojmë, shpesh e kemi goditur me çdo lloj mjeti për ta rrëzuar për tokë. Flas për lëvizje të ndryshme të cilat kanë qenë për demokraci në shumë vite të shkuara. Ne nuk kemi pse i trëmbemi, i ballafaqimi teknik me një grup kaq të rëndësishëm të shoqërisë janë studentët, që është e ardhmja e vendit në një farë mënyrë në çdo sens, dhe besoj që duhet
jetë vullneti i plot i çdo Sigurisht, ndoshta institucioni do të vi përfshirë. momenti një ballafaqimi edhe një zgjidhje për studentët. Megjithatë, studentët nuk janë protestuesit e vetëm të këtij dhjetori. Kryeqyteti ka përjetuar tashmë prej një muaji një val protestash janë banorët e zonës së Astirit, ata të cilët përfshihen nga projekti Unazës së Madhe. Si u duket protesta e banorëve në optikën tuaj, sigurisht duke përfaqësuar në një mënyrë dhe Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, dhe ai keni parë legjitime kërkesat që ata kanë sot? Okej, unë zyrtarisht nuk përfaqësoj as ministrinë sepse nuk është se mund ta përfaqësoj se kam të mandat. Megjithatë, duke qenë se kam punuar në Bashkinë e Tiranës edhe në vitet 98-2000 dhe duke qenë se e njoh problematikën e qytetit dhe qëndroj koherent me qëndrimin tim të asaj kohe dhe qëndrimin e bashkisë asaj kohe, ku kemi qenë të prerë, megjithëse nuk kemi pasur atëherë kompetencat e policisë ndërtimore, nuk kemi pas kompetenca rregullimit territorit për te vijës verdh, nuk kemi pas ndoshta kompetenca direkte as në zonën ku është Unaza sot, kemi qenë të prerë në planet që të atërshme të njollës Unazës, e cila prekte edhe këto zona, të cilat më vonë natyrisht shteti ka përgjegjësi në vite për si më thënë, për lejimin apo për mbajtjen e këtyre zonave informale dhe për zgjerimin e tyre dhe për ndoshta si më thënë, mos reagimin në shumë strukturave, në shumë vite, në disa mandate, në mandate të ndryshme, të grupeve të ndryshme politike, dhe shteti ka përgjegjësinë e vet dhe me këtë përgjegjësi mendoj do e marr. Megjithatë qëndrimi jon që në 98-2000 ka qenë që ata që protestojnë sot tek Unaza janë pikërisht në vendet ku nuk duhet ishin dhe ka ndërtuar dhe zhvilluar në vende dhe në afërsi me Unazën dhe me njollën për atë gjurmës së Unazës ku nuk duhet ndërtoni dhe natyrisht përgjegjësit e parë janë ata. Shteti pastaj natyrisht nuk është një nocion abstrakt. Shteti jemi gjithë ne. Shteti jemi në fakt gjithë ne e bëjmë shtetin, ne e bëjmë në atë që ne bëjmë mirë, në atë që ne bëjmë keq, në atë që ne bëjmë kundër ligjit, në atë që bëjmë pro ligjit, në atë që ndërtojmë si një shtet, si një mënyrë, si një mekanizëm për të qeverisur si kombë, si vend, si popull, dhe shteti nuk është një nocion abstrakt. Shteti vjen nga ne dhe është një mesatare në vite e të gjitha veprimeve tona, gjithë cilësisë veprimeve tona. Dhe mos ta shohim shtetin si një abstraksion, as si një person, as si një thjesht një Edi Rama apo një kryeministër apo një individ, sepse do ishte një gjë që vërtet për vitin ku jetojmë, për vitin 2018 është mungesë totale. Demokracia sigurisht që manifeston problemet e saj edhe në 30 vite, megjithatë duket se Shqipëria në rrugën e saj po piqet gradualisht. Unë doja të thoja, pa e dashur ta politizoj pozicionin tim, por erdha në studion tuaj dhe me vërtet keni ndërtuar një ambient shumë simpatik që edhe ky është një moment i një arritje të demokracisë sonë brisht, sepse është vetëm 28 vjet, domethënë shtete dhe vende të tjera, shoqëri të tjera vazhdashun nga qindra vjet të ndërtojnë atë që ata kanë sot dhe të bëjnë godina të cilat janë funksionale, jo demokracisë jona që thash është e brisht në ndërtim, dhe megjithatë pami të pash deri në hyrjen time brenda, ku pash për shembull liderin tashmë historik të opozitës, më japin një ndjenjë trishtimi sepse në dhjetor të 90-s nuk e kishim këtë lider të opozitës, se lideri i opozitës është Saliu. Dhe Saliu nuk e kishim me vete në dhjetor të 90-s dhe e bëm ta kishim me vete në 91-shin në shkurt PD-n e Saliut e kishim kundër. Në 94-ën kur luftonin me Forumin për Demokraci për kushtetutën me student e pa student, e kishim kundër Partinë Demokratike, e kishim përballë. Në 96-ën rriheshim qytetin studenti për fushatën elektorale, për drejtat politike dhe student e organizatorë fushatash rriheshin brenda qytetit studenti, pra unë kam pasur njerëz të mi cilët janë sakatuar në qytetin studenti. Në 97-ën janë çuar aviona dhe sambist jugut dhe popullit jugut, ku natyrisht brenda ishin dhe studentë e universiteteve, e kështu me radhë. Domethënë, kur shoh që mundet ndoshta këtë flamur ta marri përsëri Saliu, jam i bindur që ata mira protestues studentë sot do jenë jashtëzakonisht inteligjentë dhe ndajnë veten nga politika, do bëhen me arsye dhe do kenë një motiv të jashtëzakonshëm për të mos u përdorur nga politika dhe personi i fjalë për mendimin tim është e bën totalisht jo kredibël nëse kjo protestë bie sadopak pre e kësaj gjëje. U ju falenderoj edhe një herë për kronologjinë e ngjarjeve dhe këto episode nostalgjie që sollet sot në studio. Nuk doja ty ashtu, po edhe ata që kanë dalë, edhe vajza e Azemit, edhe të rinjtë e PD-s, të gjithë duhet të kenë kujdes, të ndajnë PD-n nga Saliu dhe të kenë fytyrë dalin para studentëve. Apelet dhe mesazhet nga ju janë të rëndësishme. Faleminderit zoti Gonxha edhe një herë. Do të rikthehemi sërish tek 8 dhjetori, por edhe protesta e studentëve me një tjetër të ftuar në studio vetëm pak minuta më vonë, do të jetë zonja Ditari, e cila do të na sjellë gjithashtu kujtimet e saj. Ndërkohë sjellim në vëmendje të teleshikuesve të ekranit të A2 News çfarë ndodhi sot paradite në Bulerat, ku të dërguar kishim Julian Kasapin dhe kolegun ton tjetër Marilyn Mullën, gazetarët e A2 News, të cilët ndodhen atje që në orët e para të mëngjesit.
Shohim disa prej planeve të drejt për drejta, do të kemi edhe komunikime të tjera me kolegët tanë. Sot janë të 40 e Konstantin Gacifas, i cili është vrarë nga forcat rënia në Bularat për shkak se kishte një përplasje dhe ngjarja ishte natyrisht aksidentale. Autoritetet tashmë kanë dhënë edhe argumentet e tyre të pranishëm në ceremoninë e sotme, kanë qenë familjar, por edhe të afërm të Gacifas, ndërkohë ashtu si edhe 40 ditë më parë, edhe në ceremoninë e sotme, kishte interes të shtuar nga mediat greke, të cilat kanë arritur të pasqyrojnë të gjithë ceremoninë përkujtimore, e cila me sa duket ka vjuar e qetë me gjithë raportimet sa ne kemi pasur. Ndërsa në fshat situata nuk ka pasur momente tensioni. Tensioni janë raportuar vetëm në zonën kufitare, ku policia ka ndaluar një person i cili dyshohet se ishte nxitës i toneve nacionaliste, por edhe urrejtjes. 40 ditë më parë në ceremoninë e varimit ne kemi parë të tilla tone, natyrisht ka pasur edhe pankarta prezent ekstremistë të cilët kanë arritur nga Greqia, të cilët ishin prezent edhe ditën e sotme, megjithatë duket sikur gjithçka ka shkuar qetë deri në momentin që po flasim. Në Bularat ka folur për mediat greke edhe kunati Konstantin Gacifas. Ai tregoi për problemet në të cilat hasën me kthimin mbrapsht të disa personave në kufi ditën e sotme, ndërsa bëri thirrje edhe një herë për bashkëpunim mes së dyja vendeve, duke i quajtur mike. Unë personalisht nuk kisha asnjë problem, por kishin problem disa të tjerë. 8 nga 10 persona u kthyen mbrapsht. Unë e kuptoj që në të dy anët e kufirit ekzistojnë njerëz që nuk e duan miqësinë mes dy popujve, por unë kam një mesazh për të gjithë. E ardhmja jonë është Europa. Ne duhet të bashkëpunojmë. Ne të kemi flamurin ton, ju të keni flamurin tuaj. Ne të kemi besimin ton, ju të keni besimin tuaj. Por ama duhet ta shikojmë veten të lidhur bashkë dhe në bashkëpunim me njëri tjetrin. Është e vërtetë që kemi dëgjuar parulla kundër të dy palëve, por ne duam që t'i ndalojmë ato. Në këto momente, A2 CNN sjell ekskluzivisht momentin e ndalimit të një shtetasi në Gjirokastër, pjesë e listës me sa duket të personave të padëshiruar të shpallur non grata. Në pamje duket qartë kundërshtrimi që ai ka bërë vazhdimisht uniformave blu, ndërkohë ngjarja ka ndodhur në kohën kur po mbaheshin edhe homazhet për ceremoninë përkujtimore 40 ditë pas vrasjes së Konstantin Gacifas në Gjirokastër. Ndërkohë, për të shmangur incidentet të mundshme, policia kufitare ka ndaluar ditën e sotme mbi 200 persona nga raportimet e para. Mes tyre rezultojnë të jenë edhe 3 gazetarë. Paralelisht me këto zhvillime kishte edhe një protestë e cila po zhvilloi para konsullatës greke në Gjirokastër. Edhe atje nuk u shmangën incidentet, kur një person kërkoi të ndërhynte me dhunë në protestë. Banorët kanë kërkuar largimin e tij duke pretenduar se ishte një infiltruar grek. Të nderuar shikues të ekranit e A2 News, ne do të rikthehemi edhe një herë tek protesta e ditës sotme në ditën e 4 të rezistencës së studentëve, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë para Ministrisë së Arsimit. Është kolegja jonë Ornela Joti, e cila na risjell sërish panoramën e situatës nga atje. Po Ornela? Vendosur me studentëve, të cilët janë të vendosur për të vazhduar protestën e tyre. Bashkë me studentët janë bashkuar pedagogë, prindër të tyre, murit e maturantëve, të cilët thonë që vitin që vjen është e drejtë e tyre për të protestuar, por se vitin e ardhshëm ata do të jenë studentë të auditorëve të universiteteve. Siç duket edhe nga pamjet, studentët janë me pankarta në duar, ka mesyre që shëllojnë edhe me vezë mbi Ministrinë e Arsimit. Fira kryesore e studentëve, të paktën deri tani, ka qenë mospërfshirja e politikës. Ndërkohë, gjithë gardi i Ministrisë së Arsimit është i tej mbushur nga parulla dhe nga pankarta të shënuara nga studentët. Ministri i Arsimit tie ngejse, mos vitni, janë disa nga bishkrimet që kanë shënuar studentët. I have a dream, që kërkesat e studentëve do miratohen, janë nga më të ndryshme thënjet dhe pankartat e tyre, që mos them janë një nga elementet më të veçantë të kësaj proteste. Ornela, ka ndonjë motiv nga ana e studentëve, kanë pasur ndonjë komunikim deri në momentet që ne po flasim, apo protesta e tyre vazhdon me të njëjtën dinamik që në orët e para të mëngjesit? Janë të organizuar dhe mund të them që vazhdohet me të njëjtin ritëm si edhe në mëngjes. Pati disa momente tensioni, nëse mund t'i quajmë kështu, me banorët e zonës së Asirit, por këmbgulja e studentëve për të mos i pranuar ka detyruar edhe të kthehen pas. Ndërkohë, këtu kanë disa nga studentët të cilët vazhdojnë të shndrojnë në protestë, ende nuk e dinë se deri në çfarë ore do të jetë këtu, por shprehen të vendosur për të vijuar kërkesat për kushtet e vëna.
cila është arsyeja që vazhdoni të protestoni? Është dita e 4. Atëherë në ditën e 4 të protestës tonë, ne qëndrojmë të vendosur dhe më të bashkuar se kur për të arritur qëllimet tona. Disa nga kërkesat tuaja janë shqyrtuar, është ngritur një grup pune. Përse nuk i shqyrtoni dhe ju ato? Atëherë kërkesat tona vazhdojnë të jenë 4 pikat kryesore, të cilat janë parashkruar në përmjet peticionit të Ministrit të Arsimit dhe ne qëndrojmë pra në popën e këtij pika dhe nuk do të largohemi se nuk do të heqim dorë nga kërkesat tona. Vazhdojnë të mbeten 3 pikat kryesore? Vazhdojnë të mbeten 3 pikat kryesore, pra të cilët nuk janë planuar nga Ministria, ndërkohë se këtë ndryshim nuk kryesorja është përgjithësimi i tarifave të sistemit bachelor si dhe të sistemit master dhe përveç tjerash ne kërkojmë pra përfaqësimin e studentëve në këshilla studentore si dhe në bordet e universiteteve. Në zgjedhjet të cilat realizohen, në zgjedhjet për dekan, rektor si dhe përfaqësues të tjerë të bordeve të universiteteve, përfaqësimi i studentëve është i ulët, me kuotën pra 10%. Ndërkohë që duhet cilësuar që 90% pra e pjesëmarrësve janë studentë, ndërsa 10% janë pedagogë dhe staf akademik. Do të qëndroni këtu në rrugë? Ne kemi bërë një apel dhe një thirrje të fortë pra për gjithë jo vetëm studentët të cilët do të bashkohen me ne, por edhe gjimnazistët të cilët do të bojkotojnë mësimin. Dita e sotme nuk themi që pati një pjesëmarrje pak më të vakët, pak më të ulët në krahasim me ditën e dieshme, por llogarit rreth 18.000 ditën e dieshme, për arsye të kohës. Thoni që do të jetë një proteste për shkallëzuar, do të përfshijë edhe nxënës të shkollave të mesme? Ne kemi bërë një apel të fortë, i cili thotë që protesta do të përshkallëzohet dhe mund të kalojë dhe në demonstrate, mund të kalojë në akte pak më të dhunshme, themi, pavarësisht se ne jemi treguar të duruar, jemi të treguar të civilizuar. Si akte të dhunshme? Nëse zëri ynë nuk dëgjohet, atëherë nuk mbetet gjë tjetër vetë se kalimi pra në pikën në rrëzimin e kësaj ministrie. Ajo çka dua të ndaj me ju, do të ndaj diçka me ju sot. Cila është arsyeja që mbani këtë pankartë? Po? Pse mbani këtë pankartë? Sepse ne me student që në ditën e parë të protestës kemi prezantuar disa kërkesa. Dhe një nga ato kërkesa është plotësuar. Ne kemi dhe 7 kërkesa të tjera që priten të plotësohen. Kështu që derisa të plotësohen ne do jemi këtu dhe ne shpresojmë që të plotësohen. Ka një reagim nga flitet që ka dalë Ministri i Arsimit. Kornela, presim për pak momente nëse kemi një reagim ose një deklaratë drejt për drejt. E shohim që ka një revolt, një reagim dhe ovacione edhe nga studentët protestues. Në fakt sa duket do të jetë një komunikim nga Ministria e Arsimit në ato momente. Ndërkohë për çdo gjë të re, unë do t'ju informoj në vijim. Janë drejtuar një pjesë e tyre Ministrisë së Arsimit. Ata këmbgulli dhe thonë se nuk ka negociata. Kërkojnë një përgjigje pozitive për kërkesat e parashkruara. Ndërkohë ana tjetër pedagogët vazhdojnë të martojnë platformë duke kërkuar ndryshimin e ligjit të arsimit të lartë. Këto janë disa nga thirrjet e studentëve, jo provokime dhe një protestë jo politike. Të rinjtë thonë se do të qëndrojnë në rrugën e Durrësit para Ministrisë së Arsimit deri rreth orës 16, ndërkohë që paralajmërojnë që ditën e martë protesta e tyre do të përshkallëzohet, duke kërkuar edhe bashkëpunimin dhe përfshirjen e maturantëve dhe nxënësve të tjerë të shkollave të mesme. Ndërkohë para derës së Ministrisë së Arsimit është vendosur gardi i policëve, e po ashtu dhe studentë të cilët kanë bërë një gardë, duket se ka edhe përçarje mes të rinjve ku një pjesë e tyre kërkojnë të hyjnë në ministri.
Të tjerë kërkojnë që protesta të mbetet paqësore. Ornela, nuk e di nëse arrin të më dëgjosh, nuk e di nëse ka një përfaqësues nga ministria në këto momente i cili do të komunikojë me përfaqësinë studentore apo ovacionet janë në kërkim të një përgjigjeje prej tyre. Jo, nuk ka një përgjigje zyrtare nga Ministria e Arsimit. Ka qenë le të themi një reagim i studentëve, po me sa duket janë përplasje mes studentëve dhe mes të rinjve, si duket grupe studentore ndoshta të ndikuara edhe nga forumet politike, le ta themi rinore, çojnë shpesh edhe në përplasje mes tyre. Do të presim në minutat të vijim për fillimet të reagimit që do të marrë protesta. Po, sigurisht Ornela. Patjetër. Do të presim për pak momente në qoftë se do të kemi një reagim zyrtar ose një komunikim me studentët protestues, të cilët kanë zgjedhur këtë rrugë për të këmbgulur dhe për të marrë një përgjigje definitive qoftë ditën e sotme, në ditën e 4 të protestës së tyre nga Ministria e Arsimit, gjë të cilën nuk e kanë pasur deri në këtë moment, ndërkohë në protesta aktuale, e cila zhvillohet në këtë moment para dyerve të Ministrisë së Arsimit në kryeqytet, ne rikthehemi 28 vite më parë. Një tjetër zonjë e cila para 28 vitesh ishte në nëntorin e vitit 1990, pjesë e lëvizjeve të cilat sollën ndryshime të mëdha në Shqipëri është dhe Ditari, sot antare e Këshillit Kombëtar të PD-s dhe ish zëvendës ministre e jashtme. Mirdita, mirë se erdhët. Faleminderit shumë për ftesën. Zonja Harxhi, besoj se keni kujtime, nostalgji, aq më tepër duke i parë edhe studentët sot. Ju duket i largët dhjetori, po si e kujtoni sot pas 28 vitesh? Nuk kanë mbetur shumë memorie nga dhjetori 1990-s. Arsyeja është sepse demokracia që ne u munduam të ndërtonim mbeti shumë e brisht. Dhe mendoj që ne patëm një mision të pambushur, të pa përmbushur. Kështu që për këtë arsye jam shumë optimiste me këtë rrezë drite që ka dalë këto 5 ditët e fundit me këtë protestë studentësh, protestë mendoj e cila ka kthyer shpresën të shumë shqiptar. Dhe unë uroj shumë që misioni ynë i papërmbushur të realizohet tashmë nga studentët e 2018-s në këtë protestë. Zonja Ditë, duket si një deja vu. Studentët i gjejmë sërish në rrugë, sërish në dhjetor të pozicionuar para Ministrisë së Arsimit, pavarësisht se kërkesat e 2018-s, të cilat besoj ju i keni parë dhe njiheni, janë të ndryshme. A i gjeni me vend kërkesat e listuara nga studentët? Absolutisht, unë është krejtësisht e përligjur gjithë ajo çfarë po bëjnë studentët sot dhe kërkesat e tyre dhe avancimi kërkesave nga 4 në 8 e më pas ndoshta mund të shtohen edhe më tepër, po unë nuk mendoj se kam dëgjuar shumë opinione këto ditë që kanë qenë të ndryshme kërkesat. Nuk mendoj, kjo është protestë, ajo ka qenë protestë politike dhe kjo është protestë politike. Çdo aksion është aksion politik në fund fare. Nuk ka aksion. Megjithatë studentët kanë një këmbgulje për të mos e politizuar, për të mos i dhënë karakter të atill, kanë larguar faktorët politik, madje edhe banorët e astirit sot. E kuptoj këtë gjë dhe është shumë e drejtë ajo çfarë kanë bërë dhe unë i përgëzoj për këtë që kanë bërë sepse fajtore për këtë shkak që për këtë arsye për cilën ata ngrihen sot, për këtë gjendje kaq të mirë të arsimit shqiptar, është e gjithë politika shqiptare. Janë të dy partitë kryesore politike në Shqipëri. Është e vërtetë që ligji i arsimit lart u vendos nga qeveria aktuale dhe u votua në parlament vitin 2014. Por keni parasysh, zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike, nuk bëri asnjë tentativë për ta çuar atë ligj, megjithëse premtoi në gjykatën kushtetuese. Dhe duhet ju them këtu që ai ligj, nëse opozita do kishte tentuar fort, ai ligj mund të ishte ndaluar në parlament ose mund të ishte kthyer dhe nga gjykata kushtetuese. Nuk ndalua dhe edhe aso kohë para 3 vitesh nuk organizuan protesta. Jo, vetëm debate dhe replika për ligjin. Po, sepse ishte thjesht ideja, sepse ishin pritshmëritë e larta, askush nuk dinte dhe studentët nuk mund t'i fajsosh sepse nuk reaguan atëre. Prisnin të shihnin rezultatet, si do implementojë, si do zbatojë ky ligj. Ajo çfarë mua më bën skeptike për politikën shqiptare, ashtu siç janë edhe studentët që protestojnë sot, që kërkojnë politikën të jetë jashtë saj, është pikërisht fakti që ky sistem i krijuar politik që ne kemi krijuar në këto 28 vite është një sistem i cili është kthyer tashmë në një establishment, një sistem që riciklon vetveten dhe të gjitha palët politike janë të përfshira në këtë. Mendoj që Shqipëria ka nevojë për një elitë të re politike dhe prandaj them që kjo është një rrezë drite. Ndoshta misionin ton të papërmbushur mund ta kryejnë këta student. Kuptohet që politika do të fusi hundët kudo, por jo politika ajo që është kthyer mainstream, ajo që është kthyer një politikë elitare, sepse ata studentë aty
ata nuk përfaqësojnë elitën e korruptuar shqiptare. Ata Ndoshta përfaqësojnë çdo elita në shqiptar. horizont janë këta student të dhjetorit 2018. Edhe unë këtë mendoj që këta student janë elita e re shqiptare, jo vetëm politike, ekonomike, elita akademike. Kështu që për këtë arsye mendoj që mbështetja duhet jetë maksimale dhe më lejoni që me anë të ekranit tuaj, duke ju përgëzuar edhe për fillim të mbar, do dëshiroja gjithashtu që të përgëzoja edhe thirrjen që ka bërë sot deputetja e re Rudina Hajdari në qytetin Studenti përpara një turme demokratësh, ku ka kërkuar dhe ka lançuar që ajo është e gatshme të dorëzojë mandatin e deputetit dhe të bashkohet studentëve. Mendoj që është rruga e drejtë për të gjithë ata që janë të tengopur nga politika e përditshme që i ka shkaktuar kaq traumë të madhe shqiptarëve. Një vendim kurajoz. Absolutisht, dhe unë e përshëndes dhe i bëj thirrje gjithë shqiptarëve, kudo që janë, prindërve, banor, qytetar, në mënyrë individuale të mbështesin studentët dhe të përkrahin ata në atë protest. Sonja Harxhi, ne do të shfrytëzojmë prezencën tuaj në studio me gjithë kënaqësinë që jeni këtu për të rikthyer pak tek situata e fundit në rajon dhe për ta komentuar bashkë. Por fillimisht do të shohim një deklaratë të zotit Haradinaj, i cili ishte intervistuar në A2 News mbrëmjen e djeshme dhe rikthehemi për ta komentuar me zonjën Harxhi. Mund të ndodhin? Për shembull? Vefrimet në tjera, pra pengesat tjera që më vendos, jo tarifore pengesat tjera. Presidenti ka zarë me obligu Serbin në ndonjë çështje të caktuar ndaj nesh. Presidenti ka paraqit qëndrimet e Kosovës në të rast. Po Serbia realisht u bue pa dëgjueshme, edhe ndaj BE-s, edhe ndaj Washingtonit, edhe ndaj palëve tjera. Pse? Po nuk ka përmbushur obligimet e marrëveshjeve parafrake, arrit shkallën e angazhimit kundër Kosovës. Rrezikon Kosovën në planën e brendshëm të jashtëm, pra ka kaluar në veprime vërtet të dënueshme. Edhe kjo është arsyeja ne si kemi bërë këto veprime kundër dialogut, se ne jemi në tavolinë, atëherë ne kemi marrë masa mbrojtëse për veten. Sonja Harxhi, e dëgjuam zotin Haradinaj, ishte mbrëm në ekranin e A2 News, Kosova si asnjëherë tjetër po tregohet këmbgulse dhe kurajoze në qëllimet e saj. Zoti Haradinaj tha një lojë shahu që vazhdimisht e ka luajtur Serbia me Kosovën, por jo më. Premton penalitete të tjera edhe për te taksës 100%. Si e shihni këtë replikë të fundit? E përgëzoj Kosovën, e përgëzoj kryeministrin Haradinaj për qëndrimin e tij të fortë për një burg shtetasi. Mendoj që Kosova pikrisht me këto qëndrime tashmë është në rrugën e duhur. Sepse po tregon që është shtet, po tregon pavarësi, po tregon sovranitet, po tregon këmbgulsi dhe po tregon nacionalizëm. Nacionalizëm jo në kuptimin negativ, siç mundet shumë ta kanalizojnë, por dashurinë për kombin, dashurinë për shtetin e vet. Ndoshta i përdorshëm edhe për perspektivën. Natyrisht kjo i shërben për perspektivën Kosovës, sepse duke u treguar shtet, duke u treguar e fortë, jam e sigurt që kjo do të sjellë zhvillime të reja në Kosovë, siç është edhe ushtria. Aktualisht që do të kalojë në datën 14 dhe që Kosova do të ketë mbas datës 14 tetor ushtrinë e saj, të cilën është absolutisht e cila është një nga arritjet më të mëdha të Kosovës në këtë 20 vjeçar që prej çlirimit nga lufta nga zgjedhja serbe. Gjithsesi, unë bashkohem me kryeministrin Haradinaj kur ai thotë që Serbia nuk ka plotësuar kushtet e veta për të qenë një partner i denjë në tryezën e bisedimeve. Janë 33 marrëveshje të cilat janë negociuar me Serbinë gjatë një dialogu 5 vjeçar, nga të cilat Serbia ka përmbushur vetëm 7 prej tyre. Përsa kohë që ky shtet nuk përmbush obligimet ndërkombëtare, të cilat janë të vendosura në një dialog të ndërmjetësuar nga palë të treta, siç është Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, tregon që ky shtet nuk është shtet i denjë për të treguar një fëqinjësi të mirë dhe natyrisht do të vazhdojë të bllokojë në arenën ndërkombëtare Kosovën apo në organizma ndërkombëtar. Ky në fakt është edhe qëndrimi i zotit Haradinaj, por çfarë shihni u ka lënë qëndrimi i faktorit ndërkombëtar, marrin parasysh SBA-n dhe BE-n, të cilat duken të distancuara ose të njanshme me vendimin e fundit të zotit Haradinaj? Bashkimi Evropian ka disa kohë i cili ka një qëndrim pak më të luhatur se sa Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka një diskordancë të plot midis qëndrimeve të SBA-s dhe të BE-s gjatë muajve ose vitit fundit, ose që prej fitores presidentit Trump Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo shprehet edhe në politikën e jashtme, kjo shprehet edhe në Ballkan, e shihni edhe në Ballkan. Kemi një deklaratë të
sekretarit përgjithshëm Stoltenberg të NATO-s për ushtrinë e Kosovës. Kemi nga ana tjetër mbrëm një deklaratë shumë të fortë të ambasadorit amerikan në Prishtinë, Kosnet, i cili sapo ka ardhur në Kosovë, i cili thotë që SBA mbështet fuqishëm ushtrinë e Kosovës. Duke sikur akordanca mes tre palëve u eklipsua në shumë pak ditë. Mendoj që ka një disakordancë qëndrimeve ndërkombëtare dhe unë kam bërë thirrje në të gjitha forumet që kam qenë forume ndërkombëtare këto kohë, që në mënyrë që të ketë një vimësi të politikës jashtme apo të asaj çfarë do ndodhi dhe në vendet e Ballkanit, një qëndrim i solid për Ballkanin, duhet që SBA-ja dhe BE-ja të akordojnë qëndrimet e tyre. Dhe pa SBA nuk mund të ketë natyrisht një Ballkan të qetë dhe të paqshëm, sepse kuptojmë që SBA-ja është faktori kryesor dhe aktori kryesor i paqes dhe sigurisë në rajonin tonë. Sonja Harxhi, unë ju falenderoj edhe një herë për prezencën tuaj sot. Edhe unë ju falenderoj shumë. Të nderuar shikues, do të njihemi me zhvillime të tjera të fundit, të cilat vijnë kësaj radhe nga arena ndërkombëtare. Janë përshkallëzuar në fakt protestat dhe ka dëshmuar edhe dhunë me jelek të verdhë në Paris, një protestë e cila po vjon prej ditësh dhe qëllimet e tyre kanë ndryshuar ditë pas dite. Rreth 5000 vetë dolën në rrugët e Parisit, sipas policisë mbi 200 persona tashmë janë vënë në pranga. Kryeqyteti francez është plotësisht i blinduar nga mbi 8000 forca policore dhe 12 autoblinda. Autoritetet e kishin paralajmëruar prej ditësh dhe nuk vonoi të përshkallëzonte në dhunë protesta e jelekëve të verdhë në Paris. Policia hodhi gaz lotësjellës për shpërndarjen e manifestuesve që u përpoqën të thyenin barierat, ndërsa këta të fundit u kundërpërgjigjen me shishe dhe objekte të tjera. Rreth 5000 protestues u mblodhën në qendër të qytetit, duke marshuar drejt kordonit policor, ku edhe u konfrontuan me efektivët. Gazi lotësjellës besohet të jetë më i fortë se ai që është përdorur fundjavët e kaluara. Të paktën 211 vet u vënë në pranga. Mediat franceze raportojnë se policia kishte kontrolluar çantat e shumë pjesëmarrësve, duke konfiskuar objekte të ndryshme. Njerëzit janë të zemëruar. Ajo që kërkojnë është të jenë në gjendje të jetojnë me punën e tyre. Unë kam dalë në pension dhe nuk mund të bëj një jetë normale. Pasi ke paguar të gjitha faturat, nuk të kam mbetur më asgjë. Sot kërkojmë që zëri njerëzve të dëgjohet. Nuk duam një qeveri të shurdhët ndaj kërkesave tona. Autoritetet kanë paralajmëruar tolerancë zero ndaj manifestuesve të dhunshëm. Në periferi, protestuesit bllokuan një prej hyrjeve kryesore të qytetit. Kulla Eiffel dhe atraksionet të tjera në kryeqytet janë mbyllur. 5 minoren dhe një grua humbën jetën në qytetin bregdetar të Ankonës në Itali, dhe kjo si pasojë e rrëmujës që shpërtheu në një lokal nate pasi u shkaktua nga një sprej djegës i cili është përdorur aty. Tragjedia ku mbetën të plankosur mbi 100 persona ka ndodhur pikërisht pas hedhjes së një sprej djegës i cili shkaktoi panik mes të pranishmëve, të cilët edhe u plagosën dhe numri aktual është 100 të plagosur dhe 6 viktima, por pritet të ndryshojë nga ora në orë sipas raportimit të medias italiane. Ajo që nisi si një mbrëmje argëtuese përfundoi në një tragjedi në qytetin bregdetar të Ankonës. 6 persona humbën jetën dhe rreth 120 të tjerë u plagosën gjatë rrëmujave që shpërthyen në një lokal nate. Sipas dëshmitarëve të cituar nga mediat italiane, personat kanë shkelur njëri tjetrin në panike sipër pas hedhjes së spray djegës në diskotekën që ndodhet në qytetin e Corinaldos. Në klubin Lanterna Azzurra po zhvilloi një koncert i reperit Sfera e Basta dhe besohet se gjendeshin deri në 1000 vet. 5 nga viktimat janë minoren, ndërsa e 6-ta është një grua që kishte shoqëruar vajzën në koncert. Ngjarja ndodhi rreth orës 1 të mëngjesit. Autoritetet bëjnë me dije se pas hedhjes së spray djegës, të pranishmit ishin turur drejt portës së emergjencës, por bordurat anësore u shembën dhe personat ranë mbi njëri tjetrin. Të plagosurit 7 prej të cilëve në gjendje të rëndë u dërguan në spitalet e Senigalias dhe Ankonas. Kalojmë me të rejat e fundit nga sporti. Juventus triumfon sërish në derbin e Italisë duke mundur 1-0 rivalët e përjetshëm të Interit.
Vendosi goli realizuar nga Mandzukic në ndeshjen që ishte mjaft e luftuar dhe ashtu siç pritej kishte ritëm dhe emocione. Për Zikaltrit mbetet pengu I rasteve të pashfrytzuara para portës, por edhe diferenca nga kryesuesit tashmë ka shkuar në 14 pikë. Skuadra e Spaletit ka pësuar rënje në javët e fundit duke marrë vetëm 4 pikë dhe tashmë kërcënohet nga Milani I vendit të 4. Në anën tjetër, Juventusi vijon të thyej rekorde javë pas jave dhe kryesoni pa shqetësuar Serie A, ku praktikisht e ka mbyllur garën prej fillimit të muajit dhjetor. Jemi edhe me zhvillimet e fundit nga kultura. Marvel ka publikuar trailerin e filmit të ri, Avengers, që do të mbyll edhe këtë sag. Filmi pritet të shfaqet në kinema në prill të vitit 2019. Fundi I filmit Avengers, lufta e pafund, u la një shije të keqe shikuesve dhe një dëshirë të madhe për të mësuar se si do të vijojë. Së fundi pas një njoftim paraprak, Walt Disney dhe studiot Marvel publikuan trailerin e filmit të ri, I cili pritet të dalë në kinema në prill të 2019-s. Titulli është Avengers, loja përfundimtare, duke qenë dhe filmi që do të përmbyll këtë sag. Ndryshe nga trailerat e mëparshëm, promoja nuk shfaq superheronj apo skena aksioni. Në të shikohen Iron Man, Captain America, Thor, Black Widow dhe Hulk që vuajnë për humbjen e miqve të tyre. Just the record being adrift in space with zero promise of rescue is more fun than it sounds. Si në të gjithë trailerat e universit kinematografik të Marvel, pati edhe disa surpriza. Jeremy Renner, I cili luan rolin e Hawker, I shfaqet përsëri pas mungesës në luftën e pafund. Njësoj si ai shikohet edhe Ant-Man. Kjo gjë bën që fansat e kësaj sage të ndërrojnë për një rikthim të mundshëm të heronjve të tyre për të mundur alienin Thanos. Ky I fundit në Avengers, lufta e pafund, zhduku nga ekzistenca gjysmën e superheronjve të universit kinematografik Marvel. Të nderuar shikues, në Ditari në orës 13 ndoqet. Studentët sot në ditën e 4 të protestës refuzojnë ramën për dialog, përkujtohet edhe 8 dhjetori studentëve në vitet 1990, homazhe për Azem Hajdarin. 40 ditë pas vrasjes së 35 vjeçarit Konstantin Kacifas, zhvillohet një ceremoni përkujtimore në Gularat. Protestë ka pasur edhe para konsulatës greke në Gjirokastër. Kryeministri I Kosovës, Ramush Haradinaj, I intervistuari I Endri Gjafos në A2 News, ka paralajmëruar penalitetet të tjera për Serbinë edhe pas taksës 100%. Pala serbe e pabindur, u shpreh Haradinaj. Përshkallëzojnë në dhunë protestat e jelekëve të verdhë në Paris, mbi 200 persona u vunë në pranga, policia përdori gaz lotësielësh për shpërndarjen e turmave. Tragjedi në një diskotekë në Ancona të Italisë, 5 minoren dhe një grua humbën jetën gjatë rëmujës që shpërtheu për shkak të hedhjes së spraj djegës në diskotekë. Derbi Itali Juventus gjunjëzon Interin dhe vijon të thyej rekordet. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këto minuta informative nga redaksia A2 News. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu.